Nëse nuk vaksinoheni edhe një muaj, nga shtatori do t'a keni të pamundur t'i kryeni disa aktivitete. Kjo nga se autoritetet shëndetësore paralajmërojnë masa kufizuese për personat të cilët nuk do të imunizohen me ndonjë nga vaksinat anti-Covid. Nuk ka zgjidhje tjetër që ta mbrojmë shëndetin e qytetarëve. Kemi parë se çfarë shtrëngime si ora policore e të tjera na shoqëruan vitin e kaluar, deklaroi pari i shëndetësisë Venko Filipçe. A nie ke goshtite në javën e të zdravjes, ato është eventualno bivovele takvi merki, tamo ka ishtu ima možna za masovni sober, javni nastani, može bi vlez na nekoj javni mesta i tako na tomo. Za konkretnite merki ke razgovarame podetelno vo mesec август, меѓутоа доколку видиме дека стагнира процесот на вакцинација. Сега во овој момент мислам дека имаме највисока стапка на вакцинација споредено со многу земји во регионот, па дури и во овој дел на Европа. Повторно ќе кажам, искрено верувам дека така ќе продолжи, но нема да имаме друго чаре освен да воведеме такви мерки ако тој интерес спласне. Nëse vjen të vendosja ndalesave për qytetarët që nuk janë vaksinuar, masa do të vlej njësoj për të gjithë, si për fëmijët edhe të moshuarit, thot ministri Filipçe. Vo odnos na vakcinacija na decata, nemame vo plan, kako za njih, tako i za vozrasnite, da nametneme pravilo i to da bide zadlžitelno. Apsolutno, nitu za učilišta, нито за средни и факултети и така натаму. Меѓутоа во овие места кај што има ризик за големи собери, тука размислуваме, без разлика дали станува збор за адолесценти, постари луѓе и така натаму. Përndryshe, siç kumtohet nga Ministria e Shëndetësisë, deri-dje janë aplikuar gjithsej 862.426 doza vaksina, ndërsa janë rivaksinuar 361.431 qytetar.